Përshëndetje, sot kam vendosë me përgadit për iftar lasagne. Përbërse që na nevojitën janë lasagne këto petat, që nuk kemi nevoj mizi me parë. Sos të domoteve, një këso shishe 690 gram qasht, një krem fresh, e di që lasagne qitit me sos bechamel, po familja jeme së kanë qef, kështu që qes gjithmonë me krem fresh, djath, një qip, tre thelbi të hudrës, vaj, edhe kungulleshka, spori hidhim vaj në tikan, edhe 500 gram mish të bluar. Hedhen pra dhe 500 gram mish të bluar në tigan e grina qepën Mande i grina kungulleshkat në 4 orë të vegjel Hedhëm pashtu në tikan ku ka vendisën I bina dhe thelbi të hudrës Hedhim Ja hedhim vetëm pak biber të zi edhe vetëm pak kryp sepse kur ka vërdisit edhe pak mishi me kungulleshka hedhim edhe sosin për lasagne që është edhe i ka pra melmesat e veta brenda basi është ka vërdisur mishi hedhim salsin e dëmotë Me moja të gishta hedhim vetëm pak sheqer kur hedhim salës dhe motër pra Morën këtë sosën e hedhim një 400 ml ujtë të ftoft e të frëzojna
fina med luft. Över jag häver mischen. Såsen. För en minut. Över såsen först. Gott och lämpligt sedan. En minut. Ekki minn olju kvočer, eða sósi erst góti. E morrum ég tipsi, stúr katróri. En fund með spori hefum pakna sósi. Fundi með tipsis. Með júgt. Spendorna. Húrum. Den skönnen temperatur, duschen grad, nzajet med far. Kvälla stina lasagnen för 30 minuter. Stoppar det med sparet upp sida. Renditen petat, en lasagnes. Stor proskanner vi med oss i. Heven prapp. Såsen. Morim krem fresh që është. Ju që përdoni bechamel sos, hedhni bechamel. Hedhni pra kapak krem fresh. Mandej hedhni. Djathën ose parmazan si thoni renditën prap petat Unë e përgatiti edhe vete me mish kështu pa kongulleshka, pa por kështu me kongulleshka edhe kështu është te prashkëshme me perime që bëhet. Ndroj, e ashtu e kështu. Djathin e kështu me rallë pra deri në fund e njejta përsëritet
edhe rendin e fundit, pra e krym. Hedhim edhe pjatën. Edhe shtina lazanjen në furrë. Edhe iftari tek një është gati. Lazanjen e kemi nxjerrë prej furrës, edhe duket kështu, është e butë. Edhe me plot shije. Edhe një sallat shupe. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju beft mirë iftari juaj, deri në recetën e radhës, miru pafshim.